Vëllezër të ndershëm, takohemi sërish me derset javore dhe sot insha Allahu Teala do të flasim për një temë të rëndësishme aktuale, gjithsisht për vlerën e 10 ditëve të para të muajit Dhulhijxhe. Tash jemi futur në muajin Dhulhijxhe. Dhe 10 ditët e para nga ky muaj kanë një vlerë shumë të madhe në krahasim me ditët tjera të vitit. Andaj është edhe e udhës që të potencohen pra disa gjëra shkurtimisht rreth vlerës së këtyre ditëve dhe rreth asaj se si duhet që t'i shfrytëzoj besimtari këto ditë. Dhe jeta e besimtarit veçohet me atë se çdo moment, çdo çast jetës së tij besimtari e shfrytëzon për dobi të tij, për t'i shtuar ibadetet ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe për t'u afruar edhe më shumë tek ai, sepse fjala ibadet, fjala ibade apo adhurim është fjalë e gjerë, kuptim madhe, nuk është fjalë kufizuar vetëm me pesë shtyllat e islamit, për shembull. Po fjala ibadet përfshin shumë gjëra të tjera, siç thot Shekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, El ibadetu ismun jami li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah min al aqwal wal a'mal al zahira wal batina. Thot Ibn Taymiyyah rahimahullah, ibadeti është fjalë përmbledhëse për çdo vepër dhe çdo fjalë të cilën e don Allahu subhanahu wa taala, qofshin fjalë apo vepra të mbrendshme, qofshin të jashtme, dhe të cilat janë të dashura tek Allahu subhanahu wa taala. Mjafton kjo pra që një vepër quhet ibadet. Edhe nëse një punë të cilën e bën njeriu për këtë botë, nëse e bën me niyet të mirë, kjo konsiderohet tek Allahu subhanahu wa taala ibadet dhe adhurim për të cilën ai do të shpërblehet para Allahut subhanahu wa taala. Duke u nisur nga kjo pra, edhe këto 10 ditë që vinë faktikisht janë një sezon për besimtarin, një sezon ku ai shton veprat e mira. Sepse thom se besimtari çdo herë bën ibadet. Në çdo çast dhe në çdo moment besimtari është në ibadet, besimtari i vërtet. Brenda ditës ibadetin kryesor ka 5 kohët e namazit. Mirë po edhe brenda namazeve besimtari bën dhikr, besimtari sillet mirë me të tjerat e kështu me radhë. Krejt kjo është një farloj adhurimi për Allahun subhanahu wa taala. Ndërsa këto 10 ditë janë si një sezon. Si ai tregtari i cili gjatë tër vitit bën tregti, mirë po kur vijnë sezona pak më shumë, domethënë pak më shumë inkuadrohet, sepse e din se do të ketë përfitim më të madh. Edhe besimtari në këto raste, në këto ditë, siç është për shembull kjo, këto 10 ditë, po ashtu siç është Ramazani dhe disa ditë të tjera, nata e kadrit e kështu me radh, besimtari e shton pra sasin e ibadetit. Dhe vlera e këtyre 10 ditëve është potencuar edhe në ajete kuranore, edhe në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është potencuar vlera e këtyre 10 ditëve. Allahu subhanahu wa taala tregon se në surën Hajj tregon se e ka urdhëruar Ibrahimin a.s. që t'i thret njerëzit për haqsh, kur e ka ndërtuar qaben, e ka urdhëruar që t'i thret njerëzit, i ka thonë, thiri njerëzit. Ibrahimi a.s. ka thonë, o Zot, zëri im është i dobët, nuk mund të arritë këtë gjithë njerëzit. Allahu subhanahu wa taala i thotë, t'i thiri sepse ne do t'a përcjellim thirjen tënde. E tregon këtë Allah subhanahu wa taala në surën Hajj duke thënë: "Wa adhin fi an-nasi bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin 'amik." Dhe ti thirri njerëzit për në Hajj, sepse do të vinë njerëz në këmbë, duke ecur në këmbë, po edhe të humbur mbi mjetet të udhëtimit. Ya'tina min kulli fajjin 'amik, dhe do të vinë nga të gjitha anët e botës. Nga çdo anë e botës që ka njerëz do të vijë dikush për në haxh, do t'i përgjigjet thirrjes tënde. Li yashhadu manafi'a lahum. Pse do të vinë që të prezantojnë në dobinë e tyre, në sevapin e tyre, në mirësitë e tyre, dobi të shumta ndash kësaj bote, ndash të ahiretit. Wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, dhe që ta përmendin Allahun në ditë të caktuara dhe të njohura.
Kjo pra është pse vinë haxhilerët në haxh, është që të kenë dobi dhe që ta përmendin Allahun në ditë të caktuara dhe të njohura. Transmetohet në tefsirin e Ibn Kethirit se Ibn Abasi rahimahullah ka thonë, ditët e caktuara që përmenden këta jetë janë 10 ditët e Dhulhijxhes. 10 ditët e Dhulhijxhes. Pra, kjo ajet po i përmend këto 10 ditë dhe po i quajnë ditë të njohura, ditë të caktuara dhe të njohura. Pra, që janë të veçanta prej ditëve tjera, që veçohen prej ditëve tjera, nuk janë si ditët tjera. Po ashtu Allahu i lartësuar betohet në netët e këtyre 10 ditëve duke thënë wal fajr wal layalin 'ashr, pasha agimin dhe pasha 10 netët. Imam Taberiu në tefsirin e tij të Kuranit thotë se me këto 10 netët në të cilët betohet Allahu dhe kur Allahu betohet në një krijesë të tij, kjo e tregon rëndësinë që e ka posaçërisht ajo krijesë në të cilën Allahu subhanahu wa taala betohet. E tregon vlerën e veçantë që e ka ajo krijesë në cilën betohet, sepse Allahu nuk betohet në çdo krijesë. Në secilën krijesë nuk betohet Allahu subhanahu wa taala, po betohet në krijesat të caktuara, në krijesat të caktuara të cilët e kanë një vlerë dhe një veçim prej krijesave të tjera, dallojnë prej krijesave të tjera, nuk janë si krijesat e tjera. Edhe ditët në të cilët tash betohet Allahu subhanahu wa taala në këtë jetë nuk janë pra si ditët e tjera. Si që thot Imam Taberiu, me fjallën 10 netë është për qëllim 10 netët e 10 ditëve të para të muajt Dhulhijxhe. Dhe thot se në këtë janë pajtuar të gjithë komentatorët e mdhej të Kur'anit famlartë, janë pajtuar se kjo është për qëllim me fjallën 10 netë. Të njëjtën gjë e thot edhe i Ibn Kethiri në tefsirin e ti, dhe thot se kjo fjallë është transmituar nga mufesir të mdhej si që është Abdullah ibn Abasi, ibn Zubejri, Mujahidi dhe të tjerë. Dhe këto janë prej komentatorve më të mdhej të Kur'anit famlartë që kanë qenë në kohën e sahabëve dhe tabinve. Abdullah ibn Abasi dhe Abdullah ibn Zubejri janë prej sahabëve, ndërsa Mujahidi është komentatori më i madh prej tabinve dhe është nxënësi ibn Abasit. Gjithë ta po pajtohen se Allahu është betuar pra në këto 10 netë. Se me këtë betim është për qëllim këto 10 net. Dhe Allahu subhanahu wa taala betohet në krijesat të cilët kanë vlerë, ndërsa krijesave të tij nuk i lejohet që të betohen në dikën tjetër përveç se në Allahun subhanahu wa taala. Pejgamberi alayhis salam e ka ndaluar që njeriu të betohet në dikën tjetër përveç në Allahun subhanahu wa taala. Pejgamberi a.s. ka thonë kush dëshiron të betohet, le të betohet në Allahun ose le të hesht. Dhe në një hadith tjetër ka thonë kush betohet në dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala ka bërë shirk. Ka bërë shirk. Transmetohet nga Ibn Abasi tash hadithet që potencojnë vlerën pra të këtyre 10 ditëve. Transmetohet nga Ibn Abasi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nuk ka ditë në të cilat veprat e mira janë më të dashura tek Allahu dhe me shpërblim më të madh se sa këto 10 ditë. Nuk ka ditë tjera. Po thot pejgamberi alaihi salam, ku ka mundësi që veprat tuaja që i bëni të kenë sevap më të madh te Allahu se këto 10 ditë? Sahabët u habitën dhe i than, oj dërguari Allahut, as lufta në rrugt të Allahut, sepse e dinin se lufta në rrugt të Allahut është ibadet i madh, sepse në të njeriu sakrifikon jetën e tij, pasurinë e tij, pra e lën pak si mangut familjen e tij dhe sakrifikon shumë gjëra, është ibadet i madh lufta në rrugt të Allahut. Andaj e pyetën, i than, a edhe lufta në rrugt të Allahut nuk barazohet me veprat e mira në këto 10 ditë? Është për qëllim lufta në rrugt të Allahut në ditë tjera. Sepse njeriu ka mundësi të bëjë luftë në rrugt të Allahut po ashtu në këto 10 ditë. Andaj është për qëllim pra krahasimi ndodh veprat e mira në këto 10 ditë dhe lufta në rrugt të Allahut në ndonjë ditë tjetër. Për shembull në 10 ditë tjera, 10 ditë tjera thjeshta. Pejgamberi alayhis salam thotë, po, veprat e mira në këto 10 ditë kanë shpërblim më të madh se lufta në rrugt të Allahut në ditë tjera, vetëm nëse
një rast, nuk ka shpërblim më të madh, vetëm në një rast. Nëse shkon me pasurinë e tij dhe me shpirtin e tij dhe nuk kthehet me asnjërin. Shkon me shpirtin e vet dhe merr pasuri plus prej shtëpisë së vet dhe nuk kthehet me asnjërin. Edhe pasurinë e shpenzon në rrugt të Allahut, po edhe vdes si shahid në rrugt të Allahut. Në këtë rast ka mundësi që të ketë shpërblim më të madh, por ndryshe jo. Pra shpërblim shumë i madh, shpërblim shumë i madh tek Allahu subhanahu wa taala. Veprat e mira që bëhen në këto 10 ditë, dhe padyshim se është për qëllim veprat e mira që shtohen nafile, e jo farzet, sepse farzet dihet, ai farzet muslimani duhet t'i bëjë çdo herë, ajo nuk merret në konsiderat pra. Jo dikush thoi për shembull ti fali një dy farze ndoshta do të arrish shpërblimin. Jo, për të arritur shpërblimin e veprave të mira në këto 10 ditë duhet mos lësh mangu në farzet, në pas kohët e namazit, sepse përndryshe ti je në minus dhe nuk mund dalish prej atij minusi. Sa do të që të bësh nafile, minusi i farzeve ekziston. Andaj është për qëllim pra, pasi ti kesh bërë farzet, obligimet, veprat nafile tjera me cilët i shton pra veprat e mira dhe kontën e veprave të mira. Në një hadith që e transmeton Imam Ahmedi nga Xhabiri radiallahu anhu, përmendet se pejgamberi alayhis salam ka thënë 10-shi në të cilin betohet Allahu janë këto 10 ditët pra. Wa layalin ashr, pasha 10 netët është për qëllim këto 10 ditët. Dhe kjo përmendet në gjuhën arabe, ceket një pjesë e kohës dhe është për qëllim krejt ajo kohë pra. Ceket nata dhe është për qëllim komplet, 24 orëshi. Wa shafi wal watr, pastaj Allahu thot pasha çiftin dhe pasha tekun. Pasi betohet në 10 netët e përmend çiftin dhe tekun. Në këtë hadith përmendet se teku në të cilin betohet Allahu është dita e Arafatit, e cila është dita e 9 prej 10 ditëve të Dhulhijhes. Dita e 9 apo dita e Arife siç njihet tek ne, një ditë para Bajramit është dita e Arafatit. Dita kur haxhilerët të bohen në Arafat. Andaj është edhe këtu do ta potencojmë pra si të dalim pak jashtëme shkurtimisht, është me rëndësi që muslimanët bien dakord për çështjen e Bajramit. Sepse një pjesë e muslimanëve e merr për shembull Bajramin ditën e 8, pjesa tjetër ditën e Xhuma, ata e kanë Arafatin ditën e 8, haxhit janë në Arafat ditën e 8, ne këtu kemi Bajram ditën e 8. Andaj është me rëndësi që ky problem zgjidhet. Dhe përgjithësia e kësaj i takon përgjegjës e fetar, pra bashkësive islame. Sidomos Kurban Bajrami është problem që ti thush Arife është sot tek ne, haxhilerët nesër të shkojnë në Arafat. Tash kush ka gabim? A ne haxhilerët? Kjo del sikur me i qujt gabimtar haxhilerët pra. Me ju thonë ju s'keni Arafat se e keni bë gabim. A nëse nuk i qujmë ata gabimtar, atëherë duhet ta përmirësojmë veten. Dhe pa dyshim se kjo është më afër gabimit, më afër është që ne të jemi gabim se sa ata të jenë Mekën Medine. Kjo është më afër mendjes. Andaj kjo duhet zgjidhet, ky problem duhet zgjidhet pa tjetër. Nuk ka mundësi që muslimanët në këto çështje të mdoja të kenë 2-3 mendime ose kur ti kujtohet se cilit të caktojnë Bajramin një vjetë para. Pejgamberi alayhis salam e ka caktu me shikim të hënës, nuk e ka caktu me çka don njeriu. E ka caktu, ka thonë agjeroni me shikim të hënës dhe ndërpritni me shikim të hënës. Duhet shikohet hëna. Nuk mund të caktohet një vjet para. Po marr parasysh çka janë arsyet e çka janë, mund ndrohet ajo, nuk është problem i madh. Kjo ishte pra pak shkurtimisht jashtëme për shkak të rëndësisë që e ka. Hadithi i tretë që e tregon vlerën e këtyre 10 ditëve është hadithi që e transmeton Heithemiu nga Xhabiri radiallahu anhu se pejgamberi a.s. ka thonë, ditët më të mira të dunjas, ditët më të mira, pa dyshim dunjas janë 10 ditët e muajt Dhulhijhe. Dhe nuk ka mundësi që Allah t'i zgjedh këto 10 ditë dhe mos ketë ndonjë hikmet në të, ndonjë urtësi, ndonjë veçori që e kanë këto 10 ditë për dallim prej ditëve tjera. Pa dyshim se ka ndonjë hikmet në këtë gjë. Andaj dietarët i kanë përmend disa veçori që i kanë këto 10 ditë me cilët dallojnë prej ditëve tjera. Veçoria e parë në këto 10 ditë është se Allah është betuar në këto ditë, siç e përmendëm më herët. Veçoria e dytë është se Allahu i lartësuar i ka quajtur ditë të njohura.
ditë të caktuara, ditë që dihet pra se janë veçanta prej ditëve tjera, ditë të njohura, që duhet njihen nga gjithë muslimanët dhe të adin vlerën. Si për shembull prej njerëzve, kur thua për dikon të filani është VIP për shembull, shumë njeri njohur, shumë s'ka nevojë diskutohet rreth asaj, domethënë. Gjithë e dinë se kush është. Edhe këtë ditë Allahu me një fjalë ka quajtur ditë, pra në atë jargonin ton VIP, shumë transishme, që dallojnë prej ditëve tjera. Andaj besimtarët duhet t'i dinë dhe duhet t'i kenë parasysh. Veçoria e tretë e këtyre ditëve është se veprat e mira janë më të dashura tek Allahu këtë ditë se në ditët tjera. Janë më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala. Nëse jep sadaka këtë ditë dhe nëse jep jashtë këtyre ditëve, sadakaja që është dhënë këtë ditë është më afër që të ketë shpërblim më të madh, që ti jesh i falur prej saj sesa jashtë këtyre 10 ditëve. Andaj duhet që të shtohen veprat e mira në këto 10 ditë. Sepse nuk e din ti se me cilën vepër e arrin mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Nuk e din ti se ku e arrin mëshirën dhe shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Nuk e din se cila vepër bëhet shkak që të shpëtosh, Andaj transmetohet se kanë pyetur njërin prej dietarëve dhe i ka thonë, nëse arrin xhami dhe imami me xhamatin është në sejdë. Ai nuk e ka arrit faktikisht këtë rekat, se për të arrit rekatin duhet të arrish imamin para se mu ngrit prej rukuje. Do të thonë duhet të arrish ruku, duke qenë ruku, edhe ti të biesh ruku dhe të thuash një herë subhana rabbiyal azim e pastaj të ngritesh me imamin, atëherë konsiderohet se atë rekat e ke arrit me imamin. Për shembull, nëse vënohesh. A nëse arrin imamin sejdë, nuk e ke arrit rekatin. Andaj ai xhamatlia kur e ka pyet këtë dietar është prej tabiinve, mirë po nuk më kujtohet tash moment e emri i tij. Kur e ka pyet, i ka thonë, a të bie në sejdë, a mos bie, se ai rekat faktikisht nuk sëm quhet, nuk e kam arrit në ruku, atëherë a të bie, a mos bie, i ka thonë, bjerë në sejdë, sepse ti nuk e din se me cilën sejdë do të afitosh mëshirën e Allahut subhanu wa ta'ala. Pra edhe në këtë rast, edhe pse nuk të njefet si rekat, bënë një ibadet plus, shtes, e ke mundësin, bënë, sepse nuk e din ti se me cilën vepër të mëshiron Allahu subhanu tala, ndoshta bash kjo, do tjetë të ka Allahu më e shpërblyesh, me ku e din ti, nuk e din, ndoshta për një sejdë do tjetë, në pytja do t'ish në gjenet, në gjehnem, nuk e din, andaj shtoj sa më shumë, bënë sa më shumë vepra të mira. Prej veçorive të këtyre ditëve është se në këto ditë është Jomu Tërwije, dita e Tërwijes, i quhet në shëriat, është dita e 8 prej 10 ditëve Dhulhijxhes, pra dita e 8 e Dhulhijxhes. Dhe në këtë ditë haxhilerët i veshin ihramet, e bëjnë niyetin për haxh, edhe drejtohen për në Mina, e fillojnë pra haxhin e tyre. Kjo është ditë e madhe, sepse po fillon një ibadet i madh, pra e që është haxhi për hir të Allahut subhanahu wa taala. Veçori tjetër është se në këto ditë është dita e Arafatit, e cila është ditë shumë e madhe. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka asnjë ditë në të cilën Allahu liron më shumë njerëz prej zjarri. Nuk ka asnjë ditë në të cilën Allahu i amneston faktikisht prej zjarrit të xhehenemit më shumë njerëz se sa në ditën e Arafatit. Ditën e Arafatit Allahu fal më shumë njerëz se çdo ditë tjetër brenda vitit. Dhe i thot, ju jeni të siguruar prej zjarrit të xhehenemit. Më shumë njerëz se çdo ditë tjetër. Pra, falje pas të cilës më nuk ka dënim. Dhe thot pejgamberi alayhis salam, këtë ditë Allahu subhanahu wa taala krenohet para melekëve të tij, para engjujve, me ata të cilët qëndrojnë në Arafat. Kurse ata të cilët nuk janë në Arafat, nuk janë haxhi, s'kan pas mundësi që atë vjet të shkojnë në haxh, duhet që të agjirojnë atë ditë. Duhet që atë ditë të agjirojnë. Kuptohet, nuk është farz, nuk është obligim, po është vepër e pëlqyer. Është shumë mirë që të agjirojnë atë ditë. Pejgamberi alayhis salam ka thonë, agjerimi i ditës së Arafatit i shlyen mëkatet e vitit të kaluar dhe mëkatet e ditëve që kanë ngelur prej këtij viti. Me thonë, vitit kaluar dhe ditët që kanë ngelur deri në fund këtij vitit i shlyen pra
agjerimi i ditës së Arafatit. Prej veçorive të këtyre ditëve është se në këto ditë është nata e Muzdelifes, kur haxhilerët qëndrojnë në Muzdelife. Dhe kjo është një vend në mes të Arafatit dhe Minës. Këto janë tre vende ku bëhet haxhi, pra Mina, Muzdelife dhe Arafat. Ditën e 9 shkohet prej Mina në Arafat, qëndrohet deri në akşam, deri kur thrir namazi akşamit, deri në perëndim të diellit. Pastaj pas perëndimit, haxhilerët shkojnë prej në Arafat në Mina. Në Mina pushojnë, pra qëndrojnë dhe kjo është vepër ibadet i haxhit. Qëndrimi në këtë vend gjatë natës është ibadet i haxhit. Andaj kjo i ashton vlerën këtyre ditëve, pra këtyre 10 ditëve. Veçoria e këtyre ditëve është se ditët e këtyre 10 ditëve janë më me vlerë se ditët e 10 netëve të fundit Ramazanit. I përmendëm se pejgamberi alayhiselam ka thonë ditët ku shpërblimi është më i madh. Andaj edhe këtë problematik ja kanë potencuar Shekhul Islam Ibn Taymijes rahimullah, e kanë pyetur o dietar, e kemi parë vlerën e këtyre 10 ditëve, po ashtu e dim vlerën e 10 netëve të fundit Ramazanit, sepse në njërën prej tyre është nata e kadrit, e cila është hajrun min elfi sheher, nata e kadrit e cila është më e vlefshme, më e dobishme se 1000 muaj. Andaj e kanë pasi problematik këtë çështje, pra xhamati dhe e kanë pyetur Shekhul Islam Ibn Taymijen, i kanë thonë o dietar, çka është e vërteta, këto 10 ditë janë më të mira apo 10 netët e fundit të Ramazanit? Ka thonë Ibn Taymija rahimahullah, sa i përket ditëve, pra prej lindjes diellit deri në perëndim, sa i përket ditëve, këto 10 ditë janë më të mira se 10 netët e fundit të Ramazanit. Ndërsa sa i përket netëve, prej perëndimit diellit deri në agim, sa i përket netëve, 10 netët e fundit Ramazanit janë më të mira se këto 10 ditët. Sepse gjatë ditës në këto 10 ditë është dita e Arafatit, cila është ditë shumë e madhe, po ashtu është dita e Kurban Bajramit, e 10-a. Për këtë shkak këto 10 ditë janë më të vlefshme, ndërsa gjatë natës 10 netët e fundit Ramazanit janë më me vlerë, sepse në këto 10 netë është nata e kadrit. Dhe me këtë pra kuptohen gjitha argumentet ashtu siç duhet. Ashtu siç duhet, pra, sa i përket ditëve këto 10 ditë janë më me vlerë, ndërsa sa i përket netëve 10 netët e fundit Ramazanit janë më me vlerë. Dhe të dy këto 10-she, pra, këto 10 ditë dhe ato 10 netë vijnë para një bajrami, para një feste të madhe të muslimanëve, pra para Fitr Bajramit dhe para Kurban Bajramit. Andaj këto ndërlidhen me ibadete të mëdha. Dhe kjo është prej veçorive këtyre 10 ditëve. Veçoria e fundit që do ta përmendim të këtyre 10 ditëve është se në këto 10 ditë ka mundësi që muslimani ti praktikoj të 5 shtyllat e Islamit. Të gjitha 5 shtyllat e Islamit muslimani mund ti praktikojnë këto 10 ditë. Shahadetin e thot, dihet, namaz duhet bëj, agjerim na file bën këto 10 ditë, zekat dhe sadaka jep në këto 10 ditë, dhe haxhin mund ta bëjnë këto 10 ditë, për dallim nga kohët tjera. Sepse edhe nëse i bën këto 4 shtyllat e para të Islamit, haxhin nuk mund ta bësh në një kohë tjetër. Andaj e vetmja kohë kur muslimani mund t'i praktikoj të 5 shtyllat e Islamit janë këto 10 ditë të këtij muaji në të cilin gjendemi tash. Dhe Ibn Haxheri rahimahullah, i cili është komentuesi i Sahihut Buhariut, ka thonë se ajo që është më sakta prej mendimit dietarëve është se këto 10 ditë janë veçuar për shkak se në këto 10 ditë të bohen të 5 shtyllat e Islamit. Në këto 10 ditë të bohen të 5 shtyllat e Islamit dhe muslimani ka mundësi që në këto 10 ditë të 5 shtyllat e Islamit të praktikoj. Për dallim nga të gjitha ditët tjera të vitit ku nuk ka mundësi që të praktikoj të gjithë shtyllat e Islamit, sepse haxhi mund të bëhet vetëm në këtë kohë dhe nuk mund të bëhet në ndonjë kohë tjetër. Tash do t'i përmendim disa vepra të mira që duhet që muslimani t'i bëjnë brenda këtyre 10 ditëve. Dhe këto janë vepra nafile, pra vullnetare, sepse farzi dihet, nuk ka nevojë që të potencohet veçanërisht për këto 10 ditë, sepse farzi vlen
tërë vitin, pra, 5 kohët e namazit, për shembull. Ajo vlen për tërë vitin, nuk ka nevojë që të potencohet veçanërisht në këto 10 ditë. Vepra e parë është shtimi i dhikrit, përmendje së Allahut subhanahu wa taala. Përmendja së më shumë me Allahut subhanahu wa taala. Të bëhet dhikr së më shumë për Allahun subhanahu wa taala. Siç ka thënë Allahu në surën Haç, dhe që ta përmendin Allahun këto ditë, pra, në ditë të caktuara, në këto ditë të caktuara. Prej qëllimeve të kësaj është që sa më shumë të përmendet Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk ka ditë më të mëdha tek Allahu, e as që veprat e mira shpërblehen më shumë dhe janë më të dashura tek ai sesa këto 10 ditë. Andaj shtoni në to thënjen Allahu Akbar, La ilaha illa Allah dhe Elhamdulillah. Andaj shtoni pra dhikrin dhe Allahut, sa më shumë thoni këto fjalë. Dhe ibadeti i dhikrit, si shton dietarët, e ka një të mirë se nuk të pengon nëse je duke bërë diçka tjetër. Je në punë, je kudo qofsh, në treg, kudo qofsh, dhikr mund të bësh, mund ta përmendish Allahun subhanahu wa taala. Në çfarëdo gjendje. Dhe Allahu i ka lavdruar ata njerëz të cilët e përmendin, të cilët e përmendin Allahun në çdo gjendje, në çdo gjendje, në çdo kohë dhe në çdo vend. Ky është ibadet që mund ta bësh. Për shembull, namazin nuk mundesh ndoshta namaz nafile të bësh kur dëshirosh ti, sepse je në punë, ke më, ndërsa dhikri nuk është ashtu. Dhikrin e ke pra të lirë, 24 orë mund bësh dhikr tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe pejgamberi alayhis salam ka thonë, u kanë kaluar ata të cilët janë të veçantë apo të veçuar prej të tjerëve. I than, oj dërguar i Allahut, kush janë këta të veçuarit prej të tjerëve? Kush janë këta njerëzit e veçantë që nuk janë si të tjerët? Tha pejgamberi alayhis salam, "Edhakirun Allahe kethiran wa dhakirat." Ata dhe ato gra të cilët e përmendin shumë Allahun subhanahu wa taala. Pra, ju a kanë kaluar juve tjerëve me shpërblim, ata që shumë e përmendin Allahun subhanahu wa taala. Dhe asesi nuk mund të jetë shpërblimi i barabart i ati që shumë e përmend Allahun subhanahu wa taala dhe i ati që shumë pak e përmend Allahun subhanahu wa taala. Mandaj dhikri i shumt, përmendja e Allahut, është mbrojtje nga nifaku, sepse Allahu subhanahu wa taala munafikat i cilson se nuk e përmendin Allahun vetëm se pak, shumë pak e përmendin Allahun subhanahu wa taala munafikat. Andaj kur besimtari bën sa më shumë dhikur, faktikisht e mbron vetveten e tij nga nifaku apo dyftyrësia. Kjo është vepra e parë që duhet që ta bëjmë këto 10 ditë. Vepra e dytë është shtimi i namazit nafile. Për farzin thamë nuk diskutohet, mirë po shtimi i namazit nafile. Dhe koha më e mirë për namaz nafile brenda 24 orëve është pas dikund gjysore një orë pas lindjes së diellit e deri dikund një gjysore një orë para drekës. Koha e duha, si thonë gjuhën arabe, e namazit duha. Në këtë kohë mund bësh nafile 2, 4, 6, 8 rekate, po edhe më shumë nëse dëshiron. Pra është koha më e përshtatshme për të bërë namaz nafile. Dhe koha tjetër më e përshtatshme është pas namazit të jacis deri pak para sabat, deri në kohën e syfyrit, pra, kur hin koha e sabat. Këto dy kohë janë më të përshtatshme për të bërë namaz nafile. Dhe kjo koha tjetër, namazi gjatë natës, sidomos në pjesën e tretë të natës, do të përmendet veçantë për shkak të vlerës së madhe që e ka. Transmetohet nga Theubani në hadithin të cilin e transmeton Muslimi nga ai, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, duke këshilluar këtë sahabi të njohur Theubanin radiallahu anhu, e ka këshilluar pejgamberi alaihi salam duke i thënë, bën sa më shumë sejdë, sepse për se cilën sejdë që e bën për hir të Allahut, Allahu do ta ngrit një grad dhe do ta shlye një mëkat. Se cilën sejdë, sa më shumë sejdë të bësh, e ke një derexhe më lart, pra në xhenet, dhe e ke një mëkat të falur apo të shlyer. Andaj transmetohet se dy njerëz në kohën e pejgamberit alayhis salam e pranuan Islamin, mirë po pastaj vdiqën. Njëri prej tyre vdiq herët
kurse tjetri vdiq prafërsisht pas një viti ose pak më shumë pra. Dhe tash, kur shkuën në ahiret, ky që kish vdek më herët, e pa se ai që ka vdek pak më vonë, e ka një grad më të nalt në xhenet, është më nalt në xhenet, nuk është si ki. Dhe pyeti pse ndodh kjo, pyetën shokët e pejgamberit alayhis salam, pse ka ndodh kjo, pse ky që ka vdek më herët, pra e ka gradën më ulët saj që ka vdek më vonë, pejgamberi alayhis salam ju tregoi se kjo është për shkak të ibadetit, se ky ka shtu ibadet, ka pas më shumë namaz, ka pas më shumë agjerim, andaj nuk janë të barabart, pra, dhe për se cilin, ndështë atë dyre qate namaz në këtë bot, do të bëjë një dalim shumë të madhë në ahiret, pra. Vepra tjetër që duhet bëhet, vepra tjetër që duhet bëhet, dhe kjo veçanërisht në ditën e kurban bajramit, është që të theret kurbani, pra. Kjo është vepra e cila e veçon këtë bajram, është që të theret kurbani, dhe ata që kanë mundësi, duhet që të therin kurban. Madje shumë prej dietarëve kanë thënë se ai që ka mundësi e ka obligim. Sepse Allahu po i thot pejgamberit alayhis salam, "Fasalli li rabbika wanhar." Dhe ti bën namaz për hir të Zotit tënd dhe therr kurban. Wanhar, do të thonë therr kurban. Andaj një pjesë e madhe e dietarëve kanë thënë se është obligim për atë i cili ka mundësi financiare që ta therr kurbanin. Shtimi i dhënjes së sadakas. Edhe dhënja e sadakas është prej veprave të mira që duhet bëhen këto 10 ditë. Dhe sadakaja ka shpërblim të madh, ka shpërblim të madh tek Allahu subhanahu wa taala. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, çdo muslimanit i takon që të jap sadaka. Nuk e ka hije që një musliman mos të jap sadaka, nuk i ka hije muslimanit që mos të jap sadaka. Nuk e ka farz që t'jep sadaka, mirë për nuk është e hishme që një musliman mos t'jep sadaka. Nuk i takon një muslimanit që mos t'jep sadaka, apo e kundërta, çdo musliman duhet të jep sadaka. I tha në i dërguari Allah, të ajë që nuk gjenë, nuk ka mundësi që t'jep sadaka, tha, duhet që të punoj me dorën e ti, që ta ndihmoj vetë vetën e ti, ta nxjerr vetën prej krizës, si shtonë të ne, dhe t'ju ndihmoj të tjerve dhe t'ket mundësi që t'jep sadaka. I than, e nëse nuk gjen çka të punoj, nëse nuk ka mundësi çka të punoj, pra nuk gjen çka të punoj, tha, le t'i ndihmoj nevojtarve. Atyre që i shef në rrugë që janë nevojtar, le t'i ndihmoj, pra sepse dhe kjo për të është sadaka. E than, nëse nuk e gjen as këtë, nëse s'ka pasuri edhe as nuk gjen kont t'i ndihmoj, pra mbrenda ditës nuk e gjen dikon që është nevojtar që mund t'i ndihmoj. Atër tha, let veproj veprat mira dhe let largohet nga veprat e këqia, sepse kjo për të është sadaka. Kjo për të është sadaka. Nga kjo dietarë thonë se sadakaja është sadaka konkrete dhe sadaka pra kuptimore. Në sadakan kuptimore më gjërë hynë të gjitha veprat e mira. Gjitha veprat e mira që i bën besimtari janë një farloj sadakaje. Adhurimi tjetër që duhet bëhet gjatë këtyre ditëve është agjerimi na file. Transmeton Ebu Davudi se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e kishte zakon që të agjeroj 9 ditët e parat këti muaj, pra prej fillim deri në ditën e Arifes, apo në ditën e Arafatit, pejgamberi aleyhis salam e kishte zakon që të agjeroj këto ditë. Ndërsa sa i përket ditës Arafatit, në veçanti, pejgamberi aleyhis salam ka thënë se i shlyen mëkatet e vitit të kaluar dhe pjesës së ngelur nga ky vit. Dhe këtë hadith e transmeton Muslimi. Ibadet tjetër që duhet bërë është namazi i natës, i cili veçohet prej namazeve na file tjera, sepse është namaz na file që kryhet në pjesën e tretë të natës. Dhe në këtë pjesë, pejgamberi aleyhis salam të regon se duaja nuk refuzohet. Duaja nuk refuzohet. Allahu subhanahu wa taala si thot pejgamberi alayhis salam në pjesën e tretë të natës zbret në qiellin e dunjas dhe thot hel min taibin fa atubu alayhi wa hel min mustaghfirin fa aghfiru lahu wa hel min sa'ilin fa utiya.
A ka ndonjësh që pendohet që t'ja pranoj pendimin? A ka dikush që kërkon falje që t'ja fal? Dhe a ka dikush që kërkon ndonjë nevojë të tij që t'ja plotësoj atë nevojë të tij? Andaj namazi dhe doa janë pjesën e tretë të natës, që është pa pjesa para sabahut, pjesa e tretë e natës, e treta e fundit e natës, është pra më me vlerë, namazi dhe duaja, sepse lutja nuk thejet prapë në këtë kohë. Allahu subhanahu wa taala i lavdron robrit e ti të devotshëm, se prej cilësive të tyre është walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, dhe ata të cilët natën e kalojnë në sejdë dhe duke qëndruar në këmbë për hir të Zotit të tyre, pra duke fal namaz në file. Dhe vepra e fundit, mirë po jo më pak e rëndësishme, edhe pse është e fundit në radhitje, nuk është e fundit në rëndësi, është pendimi tek Allahu subhanahu wa taala. Pendimi tek Allahu subhanahu wa taala, pendimi i sinqert për të gjitha mëkatet e kaluara. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun", dhe pendohuni tek Allahu të gjithë ju, o ju besimtar, në mënyrë që të gjeni shpëtim. Dhe ajo që kuptohet nga kjo ajet është se ai që nuk pendohet e ka në rrezik shpëtimin pra në ahiret. Andaj besimtari çdo herë duhet të jetë në gjendje pendimi. Çdo herë duhet të jetë në gjendje pendimi për gjitha mëkatet e bëra. Për të gjitha mëkatet e bëra. Wallahu ta'ala alam, me kaq po e përfundojmë. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Qet fundim ose di një pyetje më shkakton shumë rëzi, si do të jetë fundim ose di, o Zot.